Shqipëria po shfaqet gjithnjë më shumë si një nga destinacionet turistike më tërheqëse të Mesdheut, duke u cilësuar shpesh nga vizitorët si një vend që ngjan me Karaibet, falë ujërave të kristalta, natyrës së paprekur dhe kombinimit unik të detit, maleve dhe qyteteve historike, shkruan media italiane The Womb Travel. Vendi ofron një larmi të rrallë peisazhesh, nga Alpet shqiptare në veri deri në Rivierën në jug, si dhe qytetet të trashëgimisë botërore të UNESCO-s dhe kryeqyteti i Tiranës, i cili po transformohet me ritme të shpejta. Sipas një përshkrimi turistik ndërkombëtar, Shqipëria nuk ofron vetëm plazhe si Ksamili, por një ndërthurje të qytetërimeve të lashta, arkitekturës osmane, natyrës së egër dhe historisë moderne të Ballkanit. Një destinacion gjithëpërfshirës, det, male dhe histori. Për një udhëtim të parë në Shqipëri rekomandohen të paktën 7 deri në 10 ditë për të kombinuar bregdetin, qytetet historike dhe zonat malore. Muajt më të famshëm janë pranvera dhe fillimi i vjeshtës, kur temperaturat janë më të ngrohta dhe destinacionet më pak të mbipopulluara. Në verë, Riviera shqiptare nga Vlora deri në Ksamil kthehet në një epiqendër të turizmit, me ujëra të ngrohta dhe jetë të gjallë nate, ndërsa zonat malore ofrojnë klimën më të freskët dhe peisazhet alpine. Rivierat si Ksamili, Vlora dhe Saranda. Nga Vlora e deri në Sarandë, bregdeti shqiptar ofron plazhe me ujëra të kristalta dhe gjire të fshehura. Dhërmiu, Himara, Saranda dhe Ksamili janë ndër destinacionet më të kërkuara. Ksamili në veçanti është kthyer në një simbol turistik, shpesh i krahasuar me destinacione ekzotike, për shkak të ujërave të pastra dhe ishujve të vegjël pranë bregut. Gastronomi dhe traditë. Kuzhina shqiptare reflekton ndikime ballkanike dhe mesdhetare. Disa nga gatimet më tipike janë byreku, tava e kosit, qoftet apo peshku i freskët në zonat bregdetare. Nga Alpet shqiptare deri tek ujërat e kristalta të jugut të Shqipërisë, vendi po tërheq çdo vit e më shumë turistë ndërkombëtar, të cilët e përshkruajnë si një nga sekretet e fundit të paprekura të Europës.